para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Kejvina Kthjella ka qenë një emër i diskutuar në rrjetet sociale me hyrjen në shtëpinë më të famshme. Bukuroshja e njohur përjashtuan nga ky format javë më parë për shkak të dhunës fizike që përdori ndaj banorit Luiz Eli. Veprimi i saj u quajtur shumë i shëmtuar për një program të tillë televiziv dhe kjo bëri që produksioni të merrte masa. Kjo i kushtoi edhe në rrjetet sociale, me që humbi afro 30.000 ndjekës vetëm në Instagram, prej ku është zhdukur së fundmi. Pas gjithë asaj buje të madhe që bëri, Kejvina le të kuptohet se ka bërë pak pushim dhe ndoshta të marrë veten pas këtij skandali.